Hajde ngjesim qëto tri korniza bashkë. Metrën që duhet me pas nuk e kam, po bëj me qitë metrën e tekstilit. Qëto hapësira për afërsisht është 2 metra e gjysë, kështu që do na me ndo. Nëse e dojna që të venën tre vena, vjen dikun 0.8. Pe qes një lepak, shkojna, dhe po shkojna një herë 0.8. Qa kesh të bo tash? Hupi. Tash pi bjen mes tyne me qitë tri korniza. Si vjen bash ashtu, po qështu diçka. Nuk do të me kon krejt perfekt. Tash pi kqyri son nalt pe du. Apet lepokën. Tash masi gjeta qoshet e kornizës, po e gjej veç edhe mesin. Tre gjysë që kornizë. Hej, katastrofë. Çekiçin, gozhdën edhe shkoj. Po mos të tredhav, mëre. Hej, të tredhav. Mirë po duket. Tash po i bëj matjet e njëjta edhe me tjerat edhe po i ngjes. Distancën mes kornizave po e bëj 32 cm. Dhe nalësia u kon përafërsisht 60 cm, kështu që muna me llogarit sakt për me m'dal distanca njëjtë. Okej, do të kështu nalësia. Si teknike s'keni po kur, po s'ka lidhje. Me rëndësi është me kry punë. Dul krejt. Hin more. Gjendja. Edhe një gozhdë. Po ngjet edhe e dyta. Shkojna me të fundit. Edhe që rezultati. Ah, veç kështu në po mirë po duket. Edhe që. Mos thoni që si kum gjitë mirë. Llogaritjet janë kon pak çuditshme, po ja kum dal. Për që sens ju duhet mishtri.